Jam Fisnik Bislimi, kryetari i Linisë Demokratike në Ferizaj. Ajo që gëzojmë në sot është përpjekje gjenerata me radhë. Me respekt për të kaluarën dhe gjithë sakrificën, ne do të punojmë për të ardhmen. Dhe Kodare është koha dhe platforma politike e angazhimit tonë të sinqertë për të tashmen dhe të ardhmen.